Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjekët nuk u atë tregoj, ja ushimet magjike që shëroj në dhimbje të gjurit, nëjeve dhe këmve. Ushimet që ani mund të ndihmojnë në shëndetin në nëjeve si dhe kockatuaja. Ushimet që zgjithni mund të ndihmojnë në të shmang problemet por gjithashtu të lehtësoni probleme nësë ato egzistojnë të tashmë. Nëse jeni duke luftuar më artritin, ka ushqime që mund të lehtësojnë inflamacionin dhe dhimbje të njëjeve. Një studimi kryer gjithashtu me disë personave më artrit rheumatoid, me 24% tha se dhida kishtë një ndikim në ashpërsimin e simptomave, për cilat janë ushqimet më të mira për të ngrën për të ndihmuar në mbajtjene shëndechme të njëjeve si pas health line. Në ditën të uaj urshimore, për të reduktuar këto dhimbje, duhet të përfshini edhe peshku në ndyror. Peshku në ndyror, si që është salmoni dhe skumbria, janë në shumë të pasur me acide në ndyror o omega 3, të cilat kanë në të reguar se kanë efektet të fuqishme anti-inflamatore. Përveç kësaj, këtë peshk është gjithashtu i pasur me vitaminën D, e cila ka një efekt të dobishëm në shëndetin e përbashkët, duke ndikuar të njerëzit me artrit për të zvogëluar simptoma dhe për të lehtësuar problematikën bolguri. Dritrat integrale si bolguri ndihmojnë gjithashtu në ulljen e inflamacionit, duke reduktuar edhe rafinuar elementet të ndryshëm kundër këtyre problemeve. Ndërsa ushtrimi ndihmon në forcimin e kockave dhe të muskujve, ai ngarkohet gjithashtu edhe në nyje në të njëjtën një kohë. Një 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 një. Ushqimet që hani dhe kur ushtroni nuk duhet të shërbejnë vetëm si karburant, por edhe të mira për shërimin e tyre. Në vënd që të rëmbeni disa ushqime jo të shëndechme, hani disa lugë të rëshërë me fruta dhe ara. Ara Arat janë të pasura me përbërës që kanë efekta antiflamatore, përshirë këtu acidet të ndyrore omega 3. Si do qoftë mos arroni se arat janë me kaloritë të mëdha, kështu që në kufizoni konsumin e tyre një një grusht në di. Në djetën të ushqimore nuk duhet të mungoja slakra jeshile. Lakra jeshile dhe perimet të tjera me gjitha janë të pasur me lëndu shqyese që janë të lidhur me shëndetin në njëve. Duke përshirë beta garotel, antioksidant të vitaminës C, lakra jeshile është gjithashtu një burim i shkilqyër i kalciumit që ndihmonë në mbrojtën e forë të kockave. Në ditën tuaj uaj ushqimore nuk duhet të mungoj asë vaj u lirit. Studimet kanë në të reguar se vaj u lirit zvogëlon inflamacionin dhe mund të zvogëlojë rezikun e artritit zbuluar gjithashtu se si në rastin e artritit mund të ndihmoni nga dalësimin e përparimit të ti, si dhe lehtësimin e simptomave. Zjedhja ushqimeve mund të ketë efektet të dobishme në shëndetin e njëjeve tua ja për të lehtësuar simptomat. Prandaj në djetën tua i ushqimore nuk duhet të mungojnë asë manaferat. Antioksiduesit, vitaminat, mineralet, të gjitha to gjendën të manaferat dhe janë gjithashtu me efektet të mira në ullje në inflamacionit. Gja e mirë është të ju mund të zgjithni disa lojet të manave. Brokoli. Nuk është të sekret që brokoli është në të vërtet një nga ushqimet më të shëndechme, e shëqërojët gjithashtu me ullën e procesit inflamator, përveç kësaj, përbërësit e ti kanë efektet të zvogëlojnë simptomat e artritit. Gjengjefili Përveç përmishësimin të shia së qajt, supave mbëlsirave, gjengjefili është gjithashtu e mirë për njërzi që ka në problemet të përbashkta. Ja në bërë një sërstutime shmbi efektet e gjengjefilit, Një prej tyre ka treguar se përbërësit e tij bllokojnë në prodhimin e substancave që nxisin inflamacionin në tru. Hudhra. Hudhra ka shumë përfitime shëndetësore dhe përmban ndër të tjera përbërës që zvogëlojnë rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe demencës. Përveç kësaj është treguar se kanë efekte antiinflamatore që ndihmojnë në uljen e simptomave të artritit. Shtimi i hudhrës në dietën tuaj ndihmon jo vetëm në lehtësimin e simptomave të artritit, por edhe në shëndetin të uaj të përgjithshëm. Gjënjet janë pjesa më e fort, por edhe më problematike për shumë persona. Pasja do mund të kryoj në vështirësi në ecje dhe të ndikojnë në gjithashtu në një sërë procesës të tjera të trupit. Nëse nuk kujdesen e si duhet për to, atër problematika juaj mund të kthejt në një dëmë shumë të madhë edhe në aktivitetet të uajat të përdiqme. Gjëja e parë që duhet të bëni nuk të raste përveç në shqimit, është të kujdesen më shumë për gjëndjen të uaj dhe të lehtësoni problematikën. Gjunjët janë në një jetë më të mdha dhe më të forta në trupin tuaj. Ato mbajnë 80% të peshës uaj trupore dhe përdoren për të lëvizur dhe 150 ose më shumë kur lëvizni. Mosha, dëmtimi dhe lëvizja e përsëritur mund të dëmtojë gjunjët dhe të në artrosh ose në osteoartrit, nga lojet më të zakonçme të artritit në qu. Me gjithatë ka disa gjëra që mund të ndihmojnë për të mbrojtur gjunjët uaj, ose të pakton të minimizoni dëmtimi. Në kryet të listës përveç ushqimeve që duhet të konsumoni, duhet të humbisni edhe në peshë. Edhe nëse humbisni një sasi të vogël të peshës, kjo ju ndihmon në reduktimin e dhimbjeve ose dëmtimeve të mëtejshme të gjunjve. Gjithashtu nëse ruani një peshë të shëndetshme, keni shumë më pak të ngjarë të prekeni nga artriti më vonë në jetën tuaj. Ushtroni më shumë gjunjët. Njerëzit që nuk mund të lëvizin për shkak të një operacioni, dëmtimi ose sëmundje, mund të fillojnë në tumbasin edhe kërci në gjunjë ose nga mungesa për dorimit. Pra ndaj këshilohet të imbani gjunjët në gjëndje pune. Të ushtruar e ndihmonë në forcimin dhe rënështrimin e muskujve, ligamenteve dhe tëndinave që të formojnë dhe një lëvizje në nëjët e gjurit por duhet të tregoni kujdes që të mos bëni ushtrime që kërkojnë në të njëjtën lëvizje ose të mbingarkoni një artikulacion që është dëmtuar tashmë. Flisni me mjekun tuaj nëse keni dhimbje në gjuhë dhe nuk doni ti përkeqësoni ato. Mësoni lëvizje të reja. Ju mund të shmangni dëmtimin nga lëvizja për e përsëritur e gjunjëve duke ndryshuar aktivitetin tuaj në vend që të bëni vetëm një. Për shembull, ju mund të vraponi të hënën të ngrjeni duke ngritur pesha të martën ose të luani me të vejzli të uaj gjatë fundjavës. Gjithashtu mund të përdorni edhe disa mënyra të reja si yoga e cila është komodë edhe forcon fleksibilitetin dhe trajnimin e kulimbrit. Një opcioni mirë për gjunjë të uaj mund të jetë gjithashtu disa lojë të ushtrimeve aerobike dhe ato të forcës. Pregatis trupin për para një aktiviteti. Pavrësish nëse do të luani lojë basketballi ose ndihmoni një mik në lëvizjen të mobiljeve, është ide e mirë që të nëzëk fillimisht Moskvi ligamentën të ndina dhe njëjet. Një mënyrë tjetër e thjeshtë është të, të marsoni në vënd të ngrini një rinjë pas taj tjetërin për 5 dherë në 10 minuta. Kjo është një qmimi vogël për të paguar në mënyrë që të shmangni dëntimet. Filoni me nga dalë, ju mund tjeni të nga zëlluar për planin të uaj të rritës tërvitjes, kjo është një gjë e mirë për është më mirë të marrës me lehtër. Kur fillon një stërvitje që mund të keni bërë më parë, trupi juaj ka nevojë për një shans për të mësuar me më të. Pastaj gjatë javës dhe muajve në varësi të sportit, ju gradualisht mund të shtoni edhe shpejtësinë, distancën, peshën ose mënyra të tjera. Kontrolloni përgjigjen e trupit tuaj për të siguruar që nuk po lëndoni gjunjët në mënyrë që të keni edhe fleksibilitet më të mirë të shëndetit tuaj të rregullt. Artroza e gjurit është një sëmundje e cila mund të prekë problematikën tuaj të uajtë gjunjëve dhe të kryoj njësër indikacionesh për rezikun e sëmundjeve. Kur një gjudhën posa akoma më keqë të dy për tyre, kjo ndikon me njerë në jetën e përdiqme. Nëse ju dhe minë gjunjët ose njëri për tyre pasi keni rënë ose keni pësuar një dëmtim, me sëguri keni thyër një nga kockat ose keni shkuar drejt frakturës. Nëse dhimbjet janë të vazhdueshme ose të përqëndruara, duhet në gjdo rast të konsultojni me një mjek specialist. Në një frakturat mund të ndodhin edhe pa e vënëre ose pa pasur trauma të forta. Por duke i përdorë gjunjën në të njëjtën lëvizje ose pozicion për një kohë të gjatë, kjo sforcim ndodh kur përdorni gjunjën tuaj më shumë nga sa ato mund të përballojnë, e fillojnë dhe pësojnë në dhimbje. Nëse kryeni aktivitet fizik si vrapi futbolli, basketbolli dhe dëgjoni se gjunjët papritur kërcasin, dhe ju shkaktoj në dhimbja të erë dëmtim i ndo një të ndine. Kjo ndodhë kër ligamenti është dëmtuar pjesërisht ose të reqër nga ndo lëvizje lëvizja e sforcuar e gjurit. Dëmtimi ligamentit të kofshës nuk duhet të kujdeseni për muskujt vetëm në momentet të veçanta, por gjithmonë gjë gjithje dësuaj në mënyrë që të evitoni edhe dëmtuesit e saj. Duhet të tregojni të kujdeshëm edhe ndaj simptomave të cilat gjunjë tuaj janë duke shfaqur dhe të konsultojni me mjekun tuaj për çdo paqartësi të mundshme. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zvendësojnë në këshilla nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, pasi të paraprakë ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoja të i bonit like dhe të shpërndanit atë në profilin të në mënyrë që do informohen dhe miqë të tu.